që edhe mas me ditë natë nuk mytet, se është si më thonë si bëjoshk. Loja të postra, të bukra, lojave me rër, që me rër, me zol. Nej tani ovë kënej, Janisa. Njerëz, bashkë me Beratin edhe Visorin, 3 kilometra larkë portit Romano, në Durrës, e kena gjetë një plojsh që do këtë, së po dhëm identik, po tepër ngjashëm me plojshat në jogë, në dhërmi, me gurë, uje i jashtë zakon shumë qëre Visori këtë dulli. A kena një birë të pejës, mo bre, u qelë ka një? Ha? Në kam e një. Sko, e vi pa qëps? E qasi edhe borsat ato të vitamin kës i kena ongër? Borsat e këmë në një për veti vesh. A vesh një është ta? E ndojnë asa to ma vonë? Qëre berë, qëre qëfar uje njëri, i jashtë zakon shumë. Qëre që shpëshien gurt, ti pekë si në dhërmi. A be vrenë? Ma herët, u lova unë e qëto, adin qyshe vrejshe që si në dhërmi. Për çka këse qëto heshe pak ma fell, tani hëpshe pak ma nalt se kish gurë. Varsisht ku shkelqe, për ca këto i ke apo jenë ma fell, apo shkon ma nalt. Si do që oft, që kjo është plazha e por, na than që ko plazha edhe tutje që jenë gjashme me qëto, mirë po deri qëtasht nuk kena po as një të lojit t'il në dorës. Po be interesant, da. Sigurisht për lokalt nuk është nejsan interesant këto me po, po për neve kosovarve që të plazha le të themi të pa eksploru me shumë, jenë këgja interesante me i ditë se ka njerë një ombre me bofar avanture për tej qadrave, shëtlunat dhe ku i vendosin. Mësë të shinkon që të pak bërlog që është qiknin, ha? Po, qata. Dhe më thonë, une shpresova që speqet. Ja, smuj mësë me qitë. Smujte, op, së një rezistove. Smuj. Qëre, funit realitetin, po, edhe të mirat edhe të këqia. Nuk pas ka qasë shumë që shka pas anena. Jo, jo, ka kipi i rëdonit këtë vetë mirë, do me thonë. Po. Kënej pak ma mirë situata. Qëre, mos me ditë, me të kopë edhe me të përru që to veç me të qitë, së ne den me sigurit që nuk je njëgë, do me thonë. A mo fair to say. Se me kërë që të është problemarë, dhe më thonë. Jo, jo, na e cëmë 3 km, qëre ku është Porto Romano? Apo shijet, Berat? Po. Qëre atje, për te i Visorit, ajo Visorit. A ti qëmë pëlqej mu? Ha. Qëre edhe gurt njëre. Edhe ujtë bërë pak ma të fëtot ke këtu. Po, pak ma... E, ujtë ke fantastik pak njëre. Pak ma refreshing se... Op. Kur po është zhëngë, po këllohat mujë në zhëngë. Me inujtë pëtëft. E vërtet. Dhe mbi kohës edhe këto. Po, dhe mbi kohës. Që i ka ongër, erozioni dhe me dhonë. Njerë. Qërë, këto bërim për qifti që do në më ardhë largë dujes, a pëtëm? Po, po. Pikërësht. Po. Ta mon, me qadër dë vetë, me një frezë. Po, dashuruar që e majnë lidhjen halo largë pej botës. Po. A pëtëm? Po, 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 po. Që kuj zhveni? A shqyqare njere. Qëre, kënej koka edhe plazhë shkurt. So koka? 400 metra krejt. Që aty po përfundëm, po po vazhdojnë një tjetër, potencialisht me gotë dhe potencialisht me mirë. I shola, nuk jena ngullë, me bostorin qëto e ajo tash me na dollë me mirë. Hajde, bërra tjetra. Hajde. Burim, erdhëm të që kjo tjetra tash, a? Po bre, na shpresum, nuk shpresum, fakt, veç, a me nësova, ako me konë ma e mirë se qa jo që e bënëm qitashti, që kjo tjetra mu po mdo këtë që po. Ja, ma mirë kjo. Qëre, vargëmolle, vargëplazha poshtë, krejt qka përna mungën është birra, peja, bre, edhe nej vipa qëps me shtyte poshtë, jo me qëtu te për shumë, veç te për te për bu për një me, bera ta. Ujte poster. Qetësi, dhe më dhonë, si nërvorë më nejtë, po, për të dalë këtë detit. Ulaj ka pak njëre. Shumë për ulaj ka. Hajt. O he ka pak. Apo hi ka pak, a? Nejse, me bo mu, me bo me, me he këto së në postojnë Facebook tani, po hi me majit. Hen me majit. Hajde. Kjo dhe mas me ditë, natë nuk mytet, se është si më thonë si bëjoshkë. Qërë mëre,
A nice? Prej bunës që kjo plazha ma për afert me deshirat e trive, dhe më thonë mas më konë zali im, më konë gurmat më dhej ujtë e pastër, tash pas ka ka pak dolgë, se këtu me unol dolgë, këtu është fantastike, edhe njerë për kalëzujna, dhe më thonë është Porto Romano që atje, e pej Porto Romanos në drejtim Durrësit, i konja 3 km e gjysë 4, fillojnë që të plazha që ka kanë fantastike. Edhe një tjetër berata, edhe kjo mas pori, t'ju shprejim falenderim me mikrofon aty në djemëve të Kuksit që jetojnë në Frankfurt, që e këtojnë ataku me dhe djemë të Kuksit, që e njohë më bërin pacudhë. Në avan Lemon Sur, në avan Golden Eagle, në avan Ull, e në avan Tujdek Eti. Këta... Qa shqiptar është mirë, simpatik. Kem Tujdek Eti, qyshin ana që nisme jo shumë përgaditën, që kja du të më konë kilometr ta kilometra e 5 prej Porto Romano e plazhat bërim nuk po nalën mirë po me sa e mërëm vesh 6 kilometra kena me pas që si tereni me gur mas 6 kilometrave kena me ju këthy plazhave me rër që me rër, me zol nej ta një avë kënej, Janisa ata djem nga kalzun për ju për me dit ta na tha vina me kertha që atje ta edhe lojmë kjerën, tha nga bjen diku 20 minuta me jetë kom tha se nga pelqen shumë edhe tha veç tha kanë fillu dollë tha se kur s'ka dollë këta qëtu kristallat a po a që s'qillum dit pa dollë bre po dhe tha që kjo ko me vazhdu halo që shtu ves pasha zu dhe qëre bollë mirë që kena ardhë mi u kalzu kush do një me ardhë që ko dhe me dhonë parasim e më rinë dërës e mi gjithë do plazha të pastra të bukra. Do me dhom... A pak përloga, ta djemë t'ishin pastru të plazhës vetë atje, bëjdo vetë. Po, 5 km ljark Porto Romanos është që kjo plazhë njerës, edhe plët tila. So i kena bo rrugës, do kënë 3 km ma ofëre, 2 km. Edhe e përshëndesim u klushin me këtë rast për... U klushin, po, gjithë qyqe, po, më statusin. Ok! Falenderime dveçanda për uken. Nëse vjen të hinë, në korrek, hajde bashkona. Po, po, kënej, bashkona. Hajde t'i kalzojnë a me gjatë e orës.